Pas heshtjes një javore, pas vënjes në listë zesë Amerikane, kryetari i komunës së strugës Ramis Smerko u prononcua për opinionin. Për mes rjetëve sociale ka theksuar se do të bashkëpunoj me institucionet, do t'i i dorëzoj dokumentacione që do të kërkojnë nga i dhe komuna, lidhur me rastet që janë hapur ndajti, duke premtuar raport transparent me organet gjysore. Që nga presidenti Wilson e deri më sot, shtetet e bashkuarat e Amerikës janë aleati në gjdo sfit dhe bashkë kemi realizuar shumë projekte të rëndësishme për vendin, qytetin dhe qytetarët e strugës. Më bështetjen viju e se Amerikanë për vendin ton dhe qytetarët e strugës, e mirë prez dhe e përkra gjithmonë. Ka shkruar me në Facebook duke shpërndar fotografi me ambasadorin Amerikane, Angela Aguiler. Krye bashkja ku i strukës shkruan se gjatë periudës se kaluar ka eshtur në interes të proceseve që zhvillohen kundërti por se do të jetë i hapur dhe në anën e drejtësisë. Nga ana e institucioneve të komunës së Strugës dhe nga ana ime, çdo dokument do të dorëzohet në kohë sa më të shpejtë, ashtu siç kam qenë transparent çdo herë për organet e drejtësisë dhe gjithë institucionet e tjera. Shkruan Merko në Facebook. Merko javën e kaluar kishte kërkuar nga partia që të ngri aktivitetet e ti partijake dhe funksionet, kurse BDI-a vendosi t'i ndalë aktivitetet zjedhore partijake në struk, derisa nuk zbardhej të gjithë rasti për Ramis Merkon. Ndërko, një komision për i katër nga Prokuroria Publike është duke kryer në bikqirje në procedurat e lëndave që lidhen me krye bashkja ku në strukës Ramis Merko në Prokurorinë e strukës dhe Prokurorinë e lartë në Manastir. Prokuroria Themelore Publike njoftoi se pas kontrolleve të detajuara, komisioni do të përgatitë një raport për Ramis Merkon për momentin Aktiv janë gjasht procedura në prokurori, kurse viteve të kaluara janë zhvilluar procedura tjera që janë dërzuar nga subjekte dhe institucionet të ndryshme. Departamenti Amerikani shtetit njoftoj se Merko, dhe risa ka kryer funksionin krye bashkjakis trugës, ka përvecuar fonde dhe është implikuar në procese gjithsore, duke i shkaktuar dëmë besimit të opinionit në institucionet demokratike dhe funksionare në Macedoninë e Veriut. Koordinatori për antikorupcion në Dash, Richard Nefju, Tha se vënja në listën e sankcioneve ka për qëllim demonstrimin e mbështetjes së shoqave për sundimin e së drejtës dhe përpjekjet për, për luftë kundër korrupsionit në gjithë botën. Sanksionet e SBA-s kanë të bëjnë edhe me bashkëshortin e tre fëmijëve të Ramis Merkos.